fol, mos fol, mos fol për atë gjë se nuk është mirë për ty. Ore, di unë, nuk e di ti. Po flas unë ç'a du unë. Po jo, ti fol ç'a dush. Ti ç'a dush fol. Do të thonë ata kujdes, po na po na tregon nga jashtë. Ma kthej çi po. Po na tregon informacion nga jashtë. Se nuk du t'i shoh bashkë në disa raste të tilla. Më mirë pak më larg, edhe jemi në rregull, të gjithë më mirë, më të lumtur. Sepse nuk dua që të aludohen gjëra që nuk janë të vërteta. Ah, faleminderit. Edhe pse rrim bashkë, që të vazhdojnë të aludohen. Faleminderit. Jo. Nuk jenë të nejtë shumë. Nuk janë të nejtë më bashkë. Besoj e ke kuptu. Po nuk jenë të nejtë që shkanë nejtë më Janë të nejtë sepse dhe unë rri me Magin, dhe unë rri me ty, rri pak me Mirin, rri pak me gjithë. O Mateo, nuk janë të nejtë, a Nuk janë të nejtë më bashkë. Edhe unë jam shumë e lumtur kemi arrit që kemi arrit që që të pikën, kupton? Pse unë e bëra gjithë këtë gjën, që tu kuptonte. Po pra, interesi mirë është të vazhdoj të keq kuptohet situata me atë gocë. Absolutisht. Sa më shumë keq kuptohet, aq më shumë hiperbolizohet. Ndryshe edhe ti nuk do kishe dëshirë ti ndaje. Po ja pra po ta thot ajo. Çfarë thot? Ja gjoja. Çfarë thot? Gjoja aty e ke. Po pse kush është ajo? Gjoja sa aty e ke. Kjo është ajo, zëri vërtetës. Ajo ka mendimin e vet, ti ke mendimin tënd. Po mirë, mos doje keq kuptohesh ti. Ti mos po doje të keq kuptohesh. Me taksin tate Nuk bëje qi gjeste ti me Selinin. Ndërkohë që të gjithë me taksin tate. Të themi të njëjtën gjë. me Brikenën, Ne të themi që dukesh si burri dashuruar mas një vajze 23 vjeçe. Dhe ty kjo të leverdis. Edhe maksimumi që ti mund mbrosh është e kam si vajzën time. Kaq ke për të thënë. Edhe vazhdon ti. Opa me zemra me gur. Mateo, është informacion i ri. Ama ne që jemi këtu e Bravo, është informacion që ka qenë para shumë ditëve, para shumë javëve. Kuptohet që nuk është ky realiteti.